përmes kompresorëve mirë të ajrit dhe shkon në rezervuar të ajrit. E nga këtu fillon filtrimi e pastrimi oksigjenit për të kaluar në rezervuarin përfundimtar. Pastaj përmes këtyre gypave në këtë aparatur e deri te pacienti. Krejt ky sistem në spitalin e Gjilanit do të funksionalizohet shpejt. Për këtë punë është kontraktuar një kompani, pasi në këtë kohë nevoja për oksigjen është e madhe. Nevojat vjetore për shpenzim të oksigjenit në kondite normale dikon rreth 60.000 herë. Domethënë që jashtëzakonisht e arsyeton koston aktivizimi i këtij aparati. E sipas drejtorit, koncentrimi i oksigjenit në këtë mënyrë do të arrijë te secili pacient poshtë 36 orësh sa janë me oksigjenoterapi nga COVID-19. Nuk po mund me parashiku, a do të jemi autonom veç me këtë aparat apo duhet prap një ndihmë përmes bombolave. Po megjithatë po shpresoj shumë që sigurisht dikon një 80%, 70% kam i plotësuar nevojat tona. Ky sistem do të ju lehtësoj punën edhe stafit shëndetësor, derisa po mirëpritet edhe nga qytetarët. Ato reporte që nuk kanë oksigjen qëndror, ato furnizohen me boca oksigjeni që e di që drejtoria ka bosh mos edhe me mjetë e veta nuk e të siguroj oksigjen. Tash po ka shumë raste dhe me koronë dhe shumë shumë mirë. Këtë sistem të oksigjeni spitalit Gjilanit e ka blirë në vitin 2016, derisa ka qenë funksional vetëm një vit. Për të janë paguar 63.000 euro.